Do të lidhemi tani me Durrësin. Kemi Elitiona Dokon, kolegen ton nga ky qytet. Aty ka ndodhur edhe një herë një histori si masakra e madhe e pulave. Vendi nuk e di, po ç'mendon ti kur shikon këtë foto që kam unë në tabletë që e gjeni edhe në duket ti ke si pamuk ose lag, është ai. 300.000 pula të ngordhura. Nuk janë 300.000 atje. Mi, lavë që bie, po ta kam fjalën që 300.000 pula të ngordhura, si këto që shohim këtu, janë diku atje dhe që nuk po merret vendimi, pra nuk po dihet çfarë bëhet me to. Pritja, po si nuk po dihet çfarë bëhet me këto? Nuk e di për çfarë i kanë pagat këta njerëzit që paguhen për këtë punë, sepse autoritetet ekzistojnë dhe kjo nuk është hera e parë që pula ngordhin, gripi shpendve është fenomen që njihet dhe masat duhet ishin marrë. Prokuroria ka hapur një hetim, dyshohet se këtu ka një diçka që shkon edhe lidhur me si kanë vepruar kompanitë, si ka vepruar autoriteti përgjegjës për këtë. Po le të shikojmë se çfarë do të thotë edhe kolegja jonë lidhur me sa ka ndodhur në Durrës. Mirë, kemi Elitionën tani për të mësuar më shumë dhe për të parë se si po veprohet. Atëherë mirëmëngjes Elitiona. Mirëmëngjes. Na trego ku ndodhesh? Mirëmëngjes, unë jam në njësinë administrative në zonën e Xhavzotaj, pjesë e bashkisë së Shijakut, ku pas krave të mi mund të shihni një prej kompanive e cila që prej datës 12 mars ka shpallur alarmin dhe ka dhënë sinjalet për problematikën që po ndodhte me shpendët aty që janë rreth 70.000 krer, kanë qenë më sakt, ku pjesa më e madhe e tyre kanë ngordhur si pasojë e virusit ose grupit të shpendëve që i ka prekur ato. Në një njoftim të bërë publik ditën e djeshme nga vetë kompania, në fjalë, bëhet me dije se është konstatuar problematika e ngordhjes së shpendëve, pulave, ku është filiali ku rriten kryesisht zogjtë, kanë konstatuar ngordhjen masive të tyre, duke njoftuar njëkohësisht edhe instancat shtetërore përgjegjëse, dhe nga analizat e kryera, nga analizat fillestare të kryera, nuk kanë dhënë sinjal se kishim bënë me një grip shpendësh, por me një infekcion që dyshohej se kishte prekur në mënyrë masive këto pula në këtë zonë. Dhe me kërkesë dhe me këmbgulje të paktën, ky ka qenë edhe reagimi zyrtar i kompanisë në fjalë, një prej tre kompanive të prekura nga kjo problematikë, që pas insistimit të tyre në datën 19 mars kanë rimarë monstrat për të rianalizuar problematikën pasi si pas tyre problematika ishte në një situatë kritike dhe që nuk kishte të bënte paktën nga dyshimet e veterinerve dhe specialistëve që punojnë në këtë kompani. Dhe pas rianalizimit dhe monstrave të rimarë nga ana e instancave përgjegjëse, është konstatuar se kemi të bëjmë me gripin e shpendëve dhe ku të paktën nga dhënët e deritanishme, pjesa më e madhe e tyre kanë ngordhur, ndërkohë që deri ditën e djeshme brenda këtyre hapësirave ku mund ta shihni, besoj edhe nëpërmjet kamerave, ka qenë një prezencë e lartë edhe e shpendëve të ngordhura në ambiente të hapura, por në të paktën nga deri tani nuk është se shohim, por bëhet me dije që pjesa më e madhe të tyre janë asgjësuar përgjatë orëve të natës, por pa përcaktuar edhe vendodhjen se ku është kryer kjo asgjësim. Nga burimet tona pranë bashkisë përgjegjëse që kanë në administrim këtë zonë, në përgjigjen e kthyer Ministrisë Bujqësisë, kjo fundit i ka thënë dhe i ka kthyer si përgjigje se nuk kishte dhe nuk dispononte një zonë të posaçme për asgjësimin, pasi kishim bënim jo me një ngordhje apo me një asgjësim normal, por me një problematikë që mund të rrezikonte popullatën, kështu që në këtë mënyrë i ka kërkuar dhe i ka kthyer përgjigje Ministrisë Bujqësisë që të planifikojë dhe një zonë të posaçme për asgjësimin e këtyre pulave. Ndërkohë që burime pranë kësaj kompanie bëjnë me dije përgjatë orëve të natës është kryer asgjësimi më i madh i këtyre shpendëve të ngordhur këtu, por që nuk është kryer në mënyrë të gjitha, le ta themi, nuk janë hequr të gjitha, ka në zonën e prapme ku nuk mund të shihet me sy të mirë, ende shpendë të cilët vijojnë prej ditësh të jenë të ngordhur dhe ku deri tani gjithë zona është në karantinë dhe vetë punojësit janë të marrë masat, janë të veshur me pajisje të posaçme për këtë situatë ndodhur, ndërkohë që edhe përgjatë zonës ku mund të shihemi me sy të lirë banorët që kalojnë në këtë zonë janë të pajisur me maska pasi kanë marrë informacionet se kjo kompani është e prekur nga gripi i shpendëve. Elitiona, pra, nëse po shikoj pak kronologjinë që ti na shpjegove, kompania ka evidentuar ngordhjen e 70.000 shpendëve në datën 12 mars, ndërkohë sot është data 22 mars. Dhe kush ti the që mbasi kanë ardhur atje u kanë thënë që hej, shikoj se s'është një problem. Kush e ka bërë këtë
analizën e parë, pra, kanë qenë autoritetet ato që kanë thënë që hey, gjërat janë okay, vazhdoni? Në fakt, në konstatimin e parë paktën, ky është reagimi i kompanisë në fjalë, i cili ka pas konstatimit të ngordjes masive të pulave, ka njoftuar menjëherë instancat përgjegjëse shtetërore, të cilat kanë marrë mostrat e para në datën 12 mars dhe në përgjigjen e kthyer zyrtarisht në këtë kompani ka thënë që kemi të bëjmë një infeksion dhe jo me një grip. Kështu që nuk ka ndonjë problem, kjo është ideja. Dhe pastaj në datën 19 mars, ti thua në 19 mars kompania thotë sërish sepse ngordhja vazhdon masive dhe thot hej, ky është një problem, është një problem që vijon. Hajdeni prap, bëni analizat dhe tani u del gripi shpendet. Pra herën e parë gabuan, kaluan 7 ditë, një javë. Kush e mban përgjegjësinë dhe ka një, është prokuroria tani e përfshirë me këtë çështje? Po, në fakt ka nisur hetimet edhe nga prokuroria e Durrësit lidhur me këtë çështje pasi problematika, le ta themi, mos koordinimit mes instancave shtetërore dhe subjekteve private të prekura nga kjo problematik, kanë gjallur dyshime se nuk kanë gjallur dyshime se kemi të bëjmë edhe me neglizhencë, le ta themi, të analizimit të gjitha provave apo reagimit të menjëhershëm të instancave shtetërore për këtë problematik që ka prekur këto të tre kompani, ndërkohë që ka qenë vetë kompania që nëpërmjet një njoftimi për shtyp ditën e djeshme ka bërë të ditur të gjithë kronologjinë e ngjarjes dhe të gjithë situatës së paraqitur në kompaninë e saj, që të gjitha masat janë marrë kryesisht nga vetë kompania për të karantinuar apo për të mos hedhur më në treg produktet e mishit pulës apo edhe vezëve dhe të paktën që prej datës 12 paktën kjo është edhe vetë reagimi i tyre nuk ka më nxjerrën treg qoftë mishit pulës prodhuar këtu apo edhe të vezëve dhe e gjithë zona është në karantinë dhe po merren masat dhe ka kërkuar tashmë që të kryhet edhe azgjësimi i pulave të ngordhura deri në këtë moment. Edhe duhet parë pastaj edhe produktet, vezët të prodhuara nga këto kompani të prekura nëse janë larguar nga tregu gjithashtu sepse edhe ky mund të jetë problem që i shqetëson shumë edhe të gjithë ne. Nëse mund të thosha diçka sepse ishte nuk kishim dëgjuar një zotrin në një kronikën ton pak më herët, nuk e di kush ishte ai që thoshte se vezët duhen larë. Unë kam qelluar t'jem në takime me ekspert huaj që kanë ardhur në Shqipëri enkas për higjienën dhe se si duhet menaxhuar ushqimi dhe gjërat e gjalla, po themi, dhe ata thoshin që veza nuk duhet lanë, sepse veza është poroze dhe nëse ti e lanë, çfarë është jashtë futet brenda, dhe pasaj... Që se dëgjova diku që thot lani vezët, unë di që veza nuk duhet larë. Nuk po. Qisë si shqetësimi ngelet tek qytetarët, atë kërkojmë pak para se të fillojmë të lajm vezët. Mirë, Elitona, faleminderit për të informacionin që na sollën. Ditën mbar.